Koncensioni i sterilizimit Vasili Ramatutori Hajdutve SPAK të çoj para drejtësisë kriminalët. Nën kryetari i Partisë së Lirisë Petrit Vasili ka komentuar koncensionin e sterilizimit, teksa ka akuzuar kryeministrin Edi Rama si tutorin e koncensioneve të bukura vrastare të shëndetit. Në një postim në rrjetin social Facebook Vasili theksoi këtë fundjavë se Rama ka degraduar në një tutor të rëndom të bordelit ajdutve të koncensioneve. Rama, tutori i koncensioneve të bukura vrastare të shëndetit i njerëzve. Rama ka degraduar fundimisht në një tutor të rëndom të bordelit ajdutve të koncensioneve. Koncensionet janë provuar 1 milion herë me 1 milion fakte dhe dokumenta që janë një vjedhje monstruoze. Megjithatë, bordeli duhet mbrojtur ndaj tutori Rama del gjithmonë në skem. Rama guxon e thot: 100 herë të ktheshe mbrapa, 100 herë do të mbështesja këto PPP që kemi bërë. 100 herë, sepse veprat janë ato që mbeten. Vjedhja është provuar dhe stërprovuar se zguxon ta mohoj as vet tutori Rama. Por kur këto koncensione pezullojnë ndërhyrjet kirurgjikale dhe ekzaminimet, sepse është realizuar plani financiar i muajit të koncensioneve, pra u privojnë të drejtën njerëzve për të kuruar, për të marrë shërbim shëndetësor, e a nuk është haptas krim shumë i rënda i shëndetit, shkroi ai. Mëtej Vasili bëri thirrje SPAK-ut për të çuar për para drejtësisë personat përgjegjës, por Ramës, familjes së tij, ministrave do t'u vinte mirë t'u thoshin që nuk ju operojmë dot dhe nuk ju bëjmë dot analiza se është realizuar plani, pra duroni sëmundjen se nuk ju ndihmojmë dot. Sëmundjet nuk presin më, ore edhe minuta dhe jo më të mos bësh ndërhyrje kirurgjikale dhe analizat si kanë dhënë urdhër vrasësit të Ramës. Ky është krim shumë i rënd, or ti Ervin, dhe e ti jesh 100 herë krenar për këto koncensione, do të thotë jesh 100 herë kriminal. Detyra jote tutor është ti denoncosh dhe dënosh këto koncensione, por pjellat e tua ti nuk i prek dot as me një qime se ke përfituar prej tyre. Ke bler vota dhe pushtet me to. SPA ka përgjegjësi shumë të madhe për çuarjen përpara të drejtësisë së kriminalëve të shëndetit, nënvizoi Vasili.